Clevis Tan dhe Rald Meçe janë dy fituesit e kampionatit amator për beach volley organizuar në Pogradec. Ata kanë mundur në finale me rezultatin 2-0 Mario Shkëmbin dhe Kristi Priftin, në ndeshje që ka dhuruar emocione për turistët e pranishëm. Rivaliteti dhe dëshira për të luftuar deri në fund, duke i qarë tek ta sportist, të cilët tregojnë se aktivitetet të tjela duhet të shtohen dhe më shumë qytetit, pasi tërheqin vëmendjen e shumë turistëve. E kemi trashëguar, besoj kemi një 10 vjeçar që luajm volejbol, edhe pse jo edhe ndeshje si kjo e sotmja, bëjmë beach volley, por kjo e sotmja ishte si kompeticion shumë i madh. Clevis Tane, fituesi i kësaj finale, njëherasi dhe drejtori i shumë sporteve pogradecare, tha se pas këtij kampionati pritet të zhvillohet dhe kampionati kombëtar, event ky që do të organizohet brenda këtij muaji, në bashkëpunim me Federatën Shqiptare të Volejbollit. Sigurisht jemi duke përgatitur një kampionat kombëtar. Kjo ishte ky kampionat amatori sa për një nxemje për pushuesit edhe për sezonin veror të Pogradec. Në kampionatin e beach volley për amator kanë marrë pjesë 12 çifte volejbollistësh, ku një pjesë ishin pushues apo të ardhur nga qytete të tjera.